Ore, janë të sa motra Fierit ka shkatru tan çunat e burgut të Rrogozhinës, është ku ti ka pas qenë gref kari, motra Fierit ka pasar direkt, o bir. Pyeti çunat e burgut. Të më rë shtëpi motra Fierit se njohin tan burgjet e Shqipërisë, më bir. Çfarë do të ti? Kush do shkoj si qenin rrush, o ti kari? Nuk më ngatron. Me këm ngatron ti mëre. Si tha, se pëlqen rrushi, tha, kurse kapi thesh nga rrushi, tha, nuk baka, tha, nuk që ka i pjekur. Nuk boj, tha. Nuk boj, tha. Ama që tha, që tha Gucci. O vlla, mori me të mira i orë, pidhi rob edhe në fund fare ma futi i të shajt me nga rob, ta kupton. Pa lidhje se ka i erdhi, e kupton kështu, edhe si i qorroditun. Ajo Pedro Shavir. Ai që ka me pesë yje, vlla, i pasaj lonon e vetë të punu në rrugën e jepër, të i punu plaka në rrugë në Angli. Qia, rë. Po normale, por i ka vdek burri, i ka vdek burri i ri, çe ka pas për të bërë shkreta? Ka pas me shëtit dhipin. Ka pas me shëtit dhipin, se s'ka pas për me e lon, jo. Pastaj ajo ka zgjedh Anglin. Anglia është me përparime, me standarde të larta. Ne e fut vibrator, mbyth. Ç'a bëti? E plaka Gucci të është eksperte. Të qifsha rob të Gucci. Edhe një herë. O të qina, të qinë zuzakët e pishtnaqin, i ka knaqë të obir. I ka.